A mund të më thoni mirë kur unë mendoj rreth vdekjes, nuk mendoj frikën, sepse po të shihni atë që tha Pali, do të lexoni ta lëm trupin dhe të shkoj me Zotin. Është e gjitha pozitive. Do të thotë se kurdo që përmbiet në atë rast, ne do të thirremi në praninë e Zotit nga Zoti dhe gjithçka pa pritur do të bëhet më e mirë dhe e papërshkrueshme. Sot në programin Prekja ju ftojmë të ndiqni. Mendimi i drejtë mbi vdekjen dhe ringjalljen. Një natë para se Jezus të vdiste, a ju tha një nga gjërat më ngu shëlluese që u kishtë të thënë ndoj njëherë di shepojve, ja se që u tha në kapitullin 14 të gjonit. Zemra ju e mosu trondit, besoni në perëndi dhe besoni edhe në mua. Dhe pastaj u tha atyre, në shtëpinë e ati tim ka shumë banesa, për ndryshe unë do të thoja. Pastaj ja i tha, dhe kur të shkoj e të përgatis vendin, do të kthejmë dhe do të ju marë pran me që aty ku ja mund të jeni edhe ju. Kjo ishte mënyre e gushëllimit për ta për arsyen e thjesht, sa i do të shkonte në kryqë ditën e nesërme. Dhe kjo më kujton atë që pali, po thoshte kur me ndonë të përvdekjen dhe gjera që mund të ndodhin, dëgjoni se qfar tha i në kapitullin 5 të dy korindazve, a i tha, tani, sepse e cim në përmjet besimin dhe ju nga vetja, më pas a i tha, prandaj le të jemi të sigur dhe në prapëlqem më te për ta lëm trupin dhe të shkojme të banojnë bashkë me Zotin. Kur pali fli iste përvdekjen, ishte gjithmonë diçka inkurajuese. Nuk kishte një lloj ndryshimi të zymt. Ky është fundi, gjithçka mbaroi, por kishte ndjesin e një sigurie shumë të madhe dhe arsyeja ishte se ai e dinte të vërtetën që Zoti kishte mësuar rreth asaj që ndodh pas vdekjes. Dhe kështu kur ju lexoni këto pasazhe dhe shihni uh, këndvështrimin e tij, pyetja që duhet bëjmë është cili është këndvështrimi të Krishterit? Tani kur vjen puna tek ringjallja, ne mund të gëzohemi, të lavdrojmë Zotin dhe një prej këtyre ditve do të marr një trup të ri. Do të dukemi më mirë, do ndihemi më mirë, gjithçka do të jetë e mrekullueshme. Mirë tani, kjo është e mirë nëse filloni aty, por nëse ktheheni një hap pas, atëherë duhet të përballeni me vdekjen. Dhe kjo është një histori krejt tjetër. Nuk është çdo gjë e bukur, e lumtur e kështu me radhë, por derisa të vini në pikën kur të kuptoni atë që Bibla mëson në lidhje me vdekjen, dhe në lidhje me marrëdhënien me Krishtin, si edhe mbi vet kuptimin bazë të sigurisë dhe besimit ton, vdekja është një histori krejt tjetër. Kështu unë duhet të shohim se çfarë na mësojnë shkrimet. Dhe ë uh, mendoni rreth asaj që Pali mendoi. Kur Pali mendoi për të, ai tha se do të jemi të drejt, do të jemi të shliruar nga zinxhiret e kësaj bote, do ta lëm trupin dhe do të shkojmë tek Zoti. Ai ishte gjithmonë i shte sigurt për atë që do të ndodhte në anën tjetër. Kështu un thjesht do t'ju pyesja, a do të ishte e vërtet kjo për ju sot? Dhe janë disa pyetje, por pyetja e parë që dua të i përgjigjeni është kjo. Çfarë ndodh pasi njerëzit vdesin? Kjo gjë do të na ndodh. Pra çfarë ndodh pasi njerëzit vdesin? Mirë. Kur ju jeni besimtar, është shumë e dukshme. Tani duhet ju bëj 2 apo 3 pyetje këtu, të cilat shkaktojnë shumë zhurmë dhe nga tresa në botë sot, madje edhe në kishë sot. Dhe unë duhet i përgjigjim kësaj pyetje që bëhet shpesh. Çfarë ndodh kur njerëzit vdesin? Shpirtrat e besimtarëve shkojnë më një në praninë e Perëndis. Vdekja është thjesht një ndarje përkohshme e trupit, shpirtit dhe frymës. Nëse nuk e besoni këtë, kur të vdisni, dhe zemra juaj të ndalë së rrauri, atëherë ju shkoni në praninë e Zotit, pastaj ku shkoni më pas? ka disa njerëz që thonë në purgator, do të flasim për këtë. Ka disa njerëz që do thoshin e po ne thjesht për bëhemi apo thjesht dukemi dhe ky është fundi ynë. Dhe kështu njerëzit kanë ide nga më të ndryshmet për vendin ku shkojnë, po shkrimi është i qartë po të lexojmë vargje që thon saktësisht ku shkon një person. Dhe nëse pali për shembull mendonte, dëgjoni me vëmendje, me nëse mendonte se kur të vdiste, nuk do të bënda asgjë vetë do të shkonte në praninë e Perëndis, kurr nuk do të kishte thënë se do të lëm trupin duke lundruar në përhapsir, në arkivol për 2000 vite, jo, a i tha du të lëmë trupin dhe du të shkojmë të këzoti. Tani do t'ju bëj një pyetje, a mund të thoni këtë sot tani? A mund të thoni se nëse vdis një sot si pas shkrimeve, jo si pas me por si pas shkrimeve, nëse unë do të vdes sot, unë absolutisht do të lë këtë trup dhe do t'je me zotin? Pikërish, kjo është ajo që tha pali, kështu, shdoj gjithë tjetër përveç kësaj nuk bazojt në shkrimeve. Pra mund të thoni këtë? A mund të thoni me siguri? Dhe nëse këni thëmë po mund e materi do t'ju pyjës e kështu, bi qëfar bazash mund të thoni pikërish sot? Nëse unë vdhes rrugës nga kisha për në shtëpi, ose nëse ju ndoth një infarkt kur jeni në kish, nëse do të vdhis një sot, bi qëfar bazash mund të thoni se mund të nga zeleni në zotin sepse keni lënë trupin dhe do t'jeni me ta bi qëfar bazash do të thoshtin të këtë gjë? Kryqi, jo veprat e vetmja mënyrë që unë dhe ju mund t'jemi të, të sigurt, është nëse i kemi besuar vdekjes sakrifikuese, zëvëndësuese shpenguese të Jezus Krishtit në Kalvar, që pagoj borgjin e mëkatit tonë, gjithë mëkatit tona që kështu në qastin kura i në thëret, të lidhe mi me qelin, dhe jo mbi bazë të ndojnë gjëje tjetër, dhe mendonin për këtë, mendonin për njerëzit, marrëdhënia e të cilëve me Zotin nuk është e drejtë dhe që mendojnë, një prej këtyre ditëve dua që ta rregulloj këtë gjë. Pastaj shohim këtë aksident të mërshëm. Një nga gjërat e para që vjen në mendje është kjo. Unë nuk do të isha gati. Kështu po ju pyes përsëri sot, a do të ishit gati? Dhe a mund të më thoni cilja është baza e gatishmërisë suaj nëse nuk është fakti që keni besuar Jezus Krishtin si shpëtimtarin tuaj, bazuar në vdekin e tij shpenguese, sakrifikuese, zëvendësuese dhe të mjaftueshme në Kalvar, atëherë s'keni bazën e duhur. Kështu, kur dikush thot, por çfarë ndodh nëse vdesim, ne në shkojmë në praninë e Zotit. Tani, nëse kjo është e vërtetë, po ata njerëz që për shembull, ë, uh, flasin për gjumin e shpirtit. Dhe unë pata një biset dy orë të gjatë me t'i kë vetëm dy javë më parë, i cili e thjesht donë të më kundështonde. Dijon, kur ju vdisni, ju flini në varë deri sa Jezus të vijë. Unë e di saktësisht se ku e kishtë gjetur këtë gje, ka ledzuar këtë për shumën të kepare a Thessalonikësve, kapitulli 4 dhe pali përtor termin gjumë, por a i nuk e përtor këtë si një mësim, sepse nuk e beson këtë, digjoni. A i tha se e lëm trupin, shkojmë në pranin e Zotit, jo e lëm trupin dhe në pranin e varrit. Dhe pali nuk kriojnë do një kontradikt me atë që a i tha. Kështu e shumë e qartë ajo që pali po thot në kapitullin 4 të kepara Thessalonikësve. Ta është më vlezër nuk duham që t'jeni në mosdije përsa u përket atyre që flenë. Që të mos të si të tjere që nuk kanë shpresë. Kura i përdor termin gjumë këtu, a nuk fletë për gjumë në varë, A i po flet për rastin kur një njeri që është i krishter, kur një njeri që është besimtar, vdes. Qëfar ndodhë? është një soj sukur si të zëgjumi. Ne zjojemi në pranin e Zotit. Nësa i nuk do të beson të këtë, a i nuk do të thoshte e lëm trupin shkojmë në pranin e Zotit. Kështu me ndoni edhe për këtë gjithashtu. Apo sulli pal kur nuk do të kishtë e thënë. Ja ku jam i tërhequr në dy drejtime. A ju thot Filipianve, a ju thot, pikë se pare, unë vërtet duhet të qëndroj këtu dhe të ju pretikoj juve unë gjilin, nga anë tjetër duhet të largohem dhe të jem me Jezusin. Tani nëse mendonte, ndonëte, se do të afusin në një varë ku do që tishte, qoftë për 100 vite apo për 1.000 vite, uh, kur nuk do të kështë e thënë këtë gjë? A i thot, unë duhet të vdes dhe të jem me Jezusin, ose duhet të qëndroj këtu dhe të pretikoj unë gjilin. A i thot, unë jam indar mes këtyre të dyjave. Pra nëse do të besonte se vetëm kjo gjë do t'i ndodhte në jetë të qenin në praninë e Zotit, atëherë Pali nuk do të ndiejë në këtë mënyrë. Dhe kështu, kur vjen puna tek gjumi i shpirtit, nuk ka asnjë varg në Bibël që mëson rreth tij. Dhe ju mund të shihni të gjitha vargjet, por nuk ka asgjë. Pra, dua të them se kjo nuk është e vërtetë. Çfarë mund të themi për purgatorin? Jam i habitur me njerëzit që e besojnë këtë. Dhe unë besoj se ka shumë katolikë romak që janë të shpëtuar dhe nuk e vënë në dyshim këtë gjë. Sepse ne flasim me ta, ata e kuptojnë Jezusin se qëfar do të thotë i jesh i shpëtuar tani. Mendoni për atë që pëthoni. Mendoni me qartësi. Nëse eksisto një purgator, nëse do të mund të bënit një deklarat për të treguar se kjo nuk është absolutisht e vërtet. Nëse për shëmbull e gziston një purgator, ja se qfar të kjo, është absolutisht një mohim i së vërtetës që vdekja e Jezus Krishtit pagoi plotësisht borxhin për mëkatin ton. Kështu nëse ju vdisni dhe shkoni në purgator që të vuani për mëkatet tuaja, ja se çfarë do t'ju thon atje. E po, ka disa mëkate që ti ke kryer dhe për të cilat nuk e paguar në jetë dhe kështu që duhet të vuash derisa të paguash për to. Kjo është absolutisht e pavërtet, nuk ka asgjë këtu çfarëdo qoftë nuk ka as një përfundim këtu. është plotësisht e pavërtet. Për ndryshe, ajo që thotë kjo gjë, është se vdekja e Jezusit në kryq ishte një pagesë e pjeshme dhe pjesa tjetër në takon e. Êshtë absolutisht një mohim i së vërtetës bi vdekin e shpenguese të Jezus Krishtit për mëkatet e gjithë njërzimit. Kështu, atër e qëfar bëhet me njërzit që vdesin pa pranuar Krishtin? Ata janë të humburë. Tani duhet t'u them një dy gjëra këtu. Bibla thot se është saktuar që njeriu të vdesë një herë dhe pastaj është gjykimi. Tani, kjo është pjesa më e vështirë. Pjesa më e vështirë është të kuptojmë se dikush ka shkuar në ferr, në agoni. Dhe ata do të jenë në agoni deri në ringjallin e fundit, në kapitull 20 dhe 21 të zbulesës, kur të gjithë trupat e jo besimtarve dalin nga varret dhe të bashkuar me frymen dhe shpirtin, gjykojnë më pas gjatë gjithë përjetësis për veprat e tyre. Sepse dhe kur një njeri e vdes pa krishtin, ata shkojnë agonim. Por gjykimi final nuk ndodhë në atë moment, sepse gjykimi do t'jetë në përputhje të përsosur me mënyrën se si ata e kanë bërë, jetën e tyre dhe se qfar gjykimi meritojnë dhe ja përse ju jo nuk mund t'i thoni dikujt e po, unë e di se a nuk ishte i krishterë, unë jam marrë shumë herë me këtë si pastor dhe shdo pastor merët me këtë. Dhe tani, unë do të them mirë më treko për bashortin dhe për mardhenin e ti me Zotin, e po a ishte një burë i mirë. Ju jo nuk mund t'i e ashtë të mirë sa t'i shpëtoni agonisë, nëse keni mohuar Jezus Krishtin. Kjo është diçka e vështirë që na duhet t'ja themi dikujt, por është e vërteta. Ju jo nuk mund t'a qoni dikën e drejtim të gaborë e t'a bëni të mendojë sepse për shkak se e ka bërë këtë ose ka bërë atë për shembull ose ai do të thotë, "Oh, unë nuk jam shumë i sigurt për këtë, por e di se ai do të jetë shumë mirë." Mirë, mua nuk më bën zemra të shkoj më larg se kaq. Por e vërteta është se ai nuk do të jetë shumë mirë. Është saktuar që një herë njeriu të vdesë dhe pastaj vjen gjykimi. Kur ne jemi në frymën e fundit, ose do të shkojmë në praninë e Perëndis, ose në agoninë, dhe as një loj arsye dhe shërbese dhe teologie dhe doktrine dhe fe e reme dhe të gjitha gjera që bëhen, as gjë nuk do të funksionoj. Shkrimi thot se nëse ju rëfeni me gojën të uaj, Jezusin si Zot, Besoni me gjithë zemër se Perëndia e ngriti për së vdekurish dhe kuptoni se me çfarë ka të bëjë kjo gjë, ju do të shpëtoheni. Dëgjoni, Perëndia Ati vendosi gjithë mëkatin, e mëkatit tuaj, mëkatit tim, mëkatet e gjithë botës që nga koha e Adamit, ai vendosi gjithë fajin dhe dënimin për gjithë mëkatin e njerëzimit mbi të vetmin person që mund ta mbante. Dhe ky ishte i pa pamëkati Jezusi Krisht që ishte qengji i Perëndisë të gjithë ato, dele dhe deman dhe dhije me radhë që ishin sakrifikuar, të gjitha ato a i thotë se ishin para lajmërim për shfar, për ditën kur Jezus Krishti vdikë në kryqë. Biblia thotë se veli tempullit u gris nga maja në fond që kështu njeri u të kishte leje hyrje për të kati. Kështu prandaj. Të gjitha gjera që ka ndodhur gjatë këtyre viteve, leje hyrja jonë për të këzoti, është për mes birit të ti Jezus Krishtit. Tani, Zoti vendosi gjithë mëkatet e njerëzimin bitë të vetëmin person që nuk ishte mëkatuar. Prandaj, kur ne arrinë në pranimin e Jezus Krishti si shpëtimtar, ne po pranojmë dhuratën e Zotit që është biri ti si sakrifica finale e vërtet e kënajshme dhe zëvëndsuese e mahnishme e me aftueshme për mëkatet tuaj dhe të mjetë. Ajo hodhishdo mëkat në bi Jezusin. Dëgjoni, kjo është ajo që bënd të të mershë mohimin e Jezus Krishtit. Ajo është i vetëmi person që mund të të uqoj në qelë. A i thot, unë jam unë dhe e vërteta dhe jetë askush nuk vjen të kati për vetë se në përmit me e. A i nuk po mbure, a i po deklaron të të vërtetën, po deklaron të faktin. Kështu kur ju mohoni Jezusin, ju keni mohuar dhuratën e atit, që vdikë për më kate tue. Dhe kur ju mohoni Jezusin, askush nuk mund të paguaj për më kate tue. Ta një dëgjoni. Kush tjetër mund të paguaj për më katin tue? Po ju themë se nuk mundet askusht tjetër sepse të gjithë kanë mëkatuar, pra të gjithë ne jemi mëkatar. Kështu, Jezus i biri i vetëm i përëndis, i përsosur dhe i pa mëkat, pagoj plotësish borgjin e mëkatit, pik. Kur ju e pranoni një ata si shpatimtarin tuaj, jeni bërë përjetësisht jetësisht të sigurët, bazuar tek vdekja ti në kry që pagoj për mëkatin tuaj. Në regull, nëse këtë, kush e shpërfil këtë, ku shë mba mëkatin tuaj, dojtë të mba një vetë atë ju thoni po punët e mija të mira, a kanë vlerë? Punët të uoja të mira janë absolutisht të padobishme kur vjen puna të ekpranu e shmëria për para përëndis. Përëndaja i dërgoj Jezusin. E po qëfar mund të thua shpërin gjallin atere? Qëfar ka të bëja jo? Mirë, Biblia thotë se do të vi di një ditë kur Zotit do të thëras fundin e gjithë shkaje dhe aji do të nëzjerë gjithë në dritë dhe do të vi një kohë kur Zoti Jezus Krisht do të vi në hapsir, dhe këta trupat tanë të rinjallur, do të bashkojnë me të nëret në retë në ajer. Letë lecojmë dy vargje këtu, sepse mendoj se janë shumë të rëndësishëm. Kur a ju thotë të për shëmbull, a i thotë, ta është më vlezër nuk duham që ti jeni në mëzdije përsa u përket atyre që flenë. Dhe kujtoni në thamë, se kjo nuk do të thotë se ata po flenë në varë. Kjo është thjeshtë terminologia që a i përdor, për gjumin e natës dhe për zhimin e mëngjesit. Sepse po të besojmë se Jezus i vdik dhe u gjallë, besojmë gjithashtu që përëndia do të cilën me të, me antë të Jezusit ata që kam fjetur. Do të them për sëri me qëllim sepse kjo është një qështje madhe njerëzve. Nëse, nësa i do të më marë mua me vete, dhe trupi im fizik do të rinjallet atëhere, do të mendoj se unë ishen varë. Kjo gjë nuk ka aspa kuptim. Kështu pra, nuk ka gjumë të shpirtit. Kur vdisni ose jeni në praninë e Perëndis ose në agoni. Dhe tek kapitulli 16 i Lukës që ju e jeni shumë mirë, njeriu i pasur dhe Lazari, kujtoni çfarë tha Jezusi kur ai tregoi atë histori. Dhe njeriu i pasur vdiq dhe ai ishte në agoni. Dhe ju kujtohet se çfarë ndodhi? Shkrimi thotë se njeriu i pasur pra, po i thërriste Perëndis dhe i thoshte që uh, të dërkonte ti kë që të lagte majën e gishtit në ujë dhe të freskonte gjuhën. Përse e përdori Jezusi një terminologji të tillë? Ai thjesht donte të theksonte faktin se agonia është agoni. Nuk është një apartament i bukur diku. Është agoni. Te kur një person vdes pa Krishtin, ai do të shkojë në agoni. Në kapitullin 20 të zbulesës Bibla thotë: se kur froni i mathe i bardhë i gjukimit vjen që farndodh, a i do të rinjallë trupat e të vdekurve, në të gjithë këtë botë, ju thoni e po që të themi për vite e vite më parë, duat ju bëj një pyetje. A mendoni se është problem për përëndin që të bëj trupa nga deti dhe nga peshqit dhe nga kjo tokë, kur a i e kryoj vetë gjithë shka që është, a i nuk ka problem as nga këto gjëra. Dhe a i thotë se do të vi një froni bardh i gjukimi për shdo person që do tjeti humbur dhe ka muhuar krishtin dhe ju thoni e po tani nëse tash më kam vdekur dhe jam në agoni, për çfarë do të më bëhet gjykimi? Ky gjykimi ka të bëjë me shkallën e ndëshkimit që një njeri do të përjetoj gjatë gjithë përjetësis. Ju thoni mos do të thuash që beson se njerëzit do të buajnë gjatë gjithë përjetësis? Kjo është një pyetje që as nuk duhet bërë. Bëni këtë pyetje. Qëfar thot përëndia? Dhe a i thot se kur një njeri shkon në ferë, nuk ka largim përëndi, ja përse a e tregon këtë historie dhe gjoni ka për indër që do thoshtin, nëse unë bëj një jetë përëndishme, edhe fëmijët e mi do t'jenë mirë sigurisht, jo do mos do shmërisht. Dhe sidomos nëse ju bëj një jetë, jo të përëndishme, atëhere keni caktuar masën edhe për ta. Kështu qëfar thot Biblia, kur një njeri vdes, a i ose shkon në agoni, ose shkon në pranin e përëndis. Kur fëmija i përëndis vdes, a i shkon në pranin e dhe pastaj, dhe pastaj kur Jezus Krishti s'jelë për para gjykimin për besimtarët, qëfar ndodh? A tërën e shpërblemi për punët tona të mira. Dhe për gjithë përjetësin ne do të shijojmë shpërblimet që përëndia na jepë si rezultati mënyrën se si kemi jetuar. Jo besimtari në gjykim nuk do të marë një shpërblim, por a i do të kaloj përjetësin duke vuajtur bazuar në mënyrën se si ka jetuar jetën e ti shtu nuk ka largim për i kësaj. Ju thoni po për përse i vjet një thek s'ka që i veçan dhe sepse është e pashmangshme. Dhe shdo njeri duhet jeti përgatitur për vdekin. Ka vetëm një mënyrë përgatitje, dhe kjo nuk është të shkosh në kish, edhe pse kisha është e rëndësishme, nuk është ledzimi biblis dhe kjo është e rëndësishme, lutja shumë e rëndësishme, Gjeja thelbësore është që ju me veprim të vullnetit tuaj, ti kërkoni Zotit Jezus Krisht ju falë mëkatet tuaj, të pranoni faktin që a i në kryq për mëkatet tuaj, pagoj plotësish borgjin tuaj, dhe se po e besoni ata si shpëtimtar, dhe po besoni gjithashtu se mëkatet tuaj janë falur, kur e keni pranuar Jezusin si shpëtimtarin tuaj dhe kur ju të vdisni, ju do t'jeni në pranin e përëndi së plotë fuqishëm. Nuk ka asnjë tjetër, nuk ka absolutisht asnjë asë një zëvëndsojës për këta. Kështu du të bëj një pyetje. A jeni gati jo? Ka vetëm dy përgjigje për këta. Po, unë jam, jo, unë nuk jam. Ju toni e, po ndoshta unë kam një shpëtim të artimin. <laughs> ndoshta që far? E vetë me një, e vetë me arsye që mund të thoni ndoshta, është sepse ndoshta unë e kam gabim. Jo. Biblia është e qartë si kristal nëse njeriu nuk ka rilindur ai nuk mund ta shohë mbretërinë e Perëndisë, mbretërinë e qiellit. Çfarë Që do të thotë kjo? A e keni vendosur besimin tuaj te Jezusi si një veprim i vullnetit tuaj në një pikë të jetës suaj kur keni thënë Zoti ja ku është jeta ime? Nuk do të thosë se keni bërë jetë të përsosur, por se keni vendosur gjendin tuaj të përjetshme, ndërsa jeni ende këtu nuk ka gjumë të shpirtit, nuk ka shduki të plot, nuk ka purgator. Nuk ka zgjë nga këto. Ne jetojmë dhe vdesim, ne jetojmë një jetë në krishtin, ne vdesim në krishtin, të shpërblyër si pas jetës që kemi bërë. Ne vdesim pa krishtin, vdesim pa të dhe vuajmë për jetësisht, dënimin për mohimin e birit të përëndistani dë gjonik të. Nuk janë gjëra që ju keni bërë apo që nuk keni bërë ato që ju bëjnë të humbisni qellin. Është mohimi i birit të Perëndis, Jezusit sakrificës, ajo që do t'ju bëjë të, të humbisni jetën e përjetshme. Dhe është lutja ime që ju të mendoni seriozisht për këtë. Ju thoni e po do ta mendoj një prej këtyre ditëve. Ka ndoshta shumë njerëz në Ferson, të cilët thon të njëjtën gjë. Një, të një, të një dhe do t'ju kërkoja të ishit të sinqert me veten tuaj. A jeni ju të përgatitur për të takuar Perëndin që ju bëri ju dhe ju dha jetë dhe ju dha mundësi, a jeni të përgatitur të takoni atë? Pasi keni mohuar birin e ti dhe keni bërë qëfar keni dashur, duku rebeluar kunder dashurisë përëndis. Po atë unë lutem që fryma e shenë, unë lutem të hy thellë nëse cilëm prej zemrave tona. lutën për ata që kanë shtyrë dhe nëzjerin justifikimi që nuk i kushtojnë kohë mardënës si që kanë me ty. Unë lutën më atë që ti ti bësh ata të ndijen të mirë, aqësa kur të shtërien për gjumë të mos flendot. Kur të përpichen të përqendrohen gjërat të tjera të mos e bëjnë, por të përqendrohen të këtë qështja më e rëndësishme, që është mardënja personale me ty për me zbiri tëndë të Jezus Krishtit dhe unë lutën me emrin e ti. Amen.